Edirama gënjeu publikisht kur pohoi për Radio Europa e Lirë se gjykata kushtetuese ka vendosur që kur aktet e presidentit të Republikës lidhen me zgjedhjet, këto akte shqyrtohen nga kolegji zgjedhor. Praktikisht, në këtë mënyrë, ai ka paracaktuar vendimin të kolegjit zgjedhor. Nëse thotë presidenti e zhdekretoi dekretin për datën e zgjedhjeve, gjykatë kushtetuese Shqipëria nuk ka për momentin ku do të vërtetohet vlefshmëria e këtij vendimi, por edhe vlefshmëria e mbajtjes së zgjedhjeve. Gjykata kushtetuese e ka dhënë opinionin e vet disa vite më parë dhe ka nënvizuar se aktet e presidentit janë akte individuale, të cilat ku lidhen me zgjedhjet adresohen në gjykatën përkatëse që është kolegji zgjedhor dhe askund tjetër. Ky është një mashtrim që është zbuluar skenarin e Edi Ramës për të ndërtuar një shtet privat me institucione private që marrin vendime në emër të interesave të pushtetit të tij kriminal dhe jo në emër të Republikës. Kolegji zgjedhor nuk merr dot në shqyrtim kushtetueshmërinë apo ligjshmërinë e dekretit të presidentit të Republikës. Edi Rama mund t'i kontrolloj vendimarjen e kolegjit zgjedhor, mund t'i shantazhoj gjyqtarët e këtij kolegji me veting, por nuk e ndryshon dot realitetin se data 30 qershor nuk është më datë zgjedhjesh lokale në Shqipëri.